në qërshor të 2018-ës nga presidenti i vendit underua me medaljen presidenciale jubilare të 10 vjetorit të pavarësisë së shtetit të cilin e quaj timik. Por kur herën tjetër të vizitoj këtë zyrë në Kosovë, Gjefri Hovenjer mund të shkoj në cilësine ambasadorit të shteteve të bashkuara. Presidenti Amerikan Joe Biden e ka propozuar atë si përfacues të vendit të ti në Kosovë. Kështu a do të kthehej në Republikën me pavarësinë së cilës është në gushti lidhur. Hovenjeri ishte përfacu si shëbas në stafin e të dërguarit të posashen për statusin Marti Atisari. Në departamentin e shtetit a i ka qenë përgjegjës për nato Naton dhe Evropën qëndrore, dërisa ka shërbyrë si ambasador në Greqi dhe Kroaci, kurse tash është zëvendës shefi ambasadës Amerikane në Turqi. Diplomati Avnis Pahiu, që ka punuar me Amerikanin sa ky shërbente në Ankara, thot se lidhja veçant me Kosovën dhe bagajit diplomatik e bën atë njeri ju në duhur për këtë pozit. E është një, një punëtor shumë i madhë, i papërëtushëm, dhe ne në duen diplomatë të tilë të rrërë në këtë kohë të procesëve të filura për, për Kosovën. Por së pari, a duhet të marrë aprovimin nga Senati, proces të cilin si pas pahijut nuk do të aketë problem. Kandidati për ambasador në një vend i shtrojët dhe një do të është të intervistimi në, në, në kongres dhe aty shpalos djenin e ti për, për atë vend ku do të shërbej, por edhe arsyrë pëse ka dëshirë dhe ka kandiduar për atë pjesë. Shë që në atë aspekt, zotë jove njerë nuk ka asë një problem. Hovenjer pritë të zëvendësoj Filip Kosnet, e cili është ingarkuar me këtë dëtyrë që nga nëntori i vitit 2018.